hurgando en las heridas del pasado. No voy a perder, yo no quiero ser un tipo de otro lado. A tu manera es complicado, en una bici que te lleve a todos lados. Un vallenato desesperado, una cartica que yo guardo donde te escribí. Que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, la que yo guardo donde te escribí. que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti. Puedo ser feliz caminando relajada entre la gente. Yo te quiero así y me gustas porque eres diferente. A mi manera, despelucado, en una bici que me lleva a todos lados. Un vallenato desesperado, una cartica que yo guardo donde te escribí. Que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, la que yo guardo donde te escribí. que te sueñe que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti. Ella es la favorita, la que canta la zona, se mueve en su cadera como un barco en las olas, tiene los pies descalzos como un niño que adora, y sus cabellos largos son un sol que te antoja. Le gusta que le digan que la niña la Lola, le gusta que la miren cuando ella baila sola, le gusta más la casa que no pase en la zona, le gusta Barranquilla, le gusta Barcelona. Ju përshëndes miq të dashur, duke ju uruar kështu mirë se ardhni në mesdite dhe sot është e premte dhe në fakt ne sot kemi puntatën e fundit për këtë sezon. Kemi qëndruar së bashku për muaj të tërë, çdo ditë nga e hëna në të premte, nga ora 11 deri në orën 13 kemi ndarë së bashku ditët tona dhe tuaja të diskutim. Ne kemi shpresuar shumë që të kemi kaluar këndshëm ditën në shoqërinë tonë dhe natyrisht dhe sot ju ftoj të qëndroni me ne, sepse do të kemi një emision vërtet interesant, për më tepër që në pjesën e parë të këtij emisioni, ashtu sikurse dhe ju e pat, ne nisëm me kërcim, nisëm me disa të ftuar të veçantë, të cilët në fakt nuk janë profesionistë, por e kanë pasion kërcimin. Do flasim pikërisht për këtë sot, për pasionin për kërcimin, sepse jemi në verë dhe dihet që në verë të gjithëve në fakt duket sikur na vjen edhe më shumë dëshira për të kërcyer, ndoshta sepse ka më shumë evente, ka më shumë dasma, ka më shumë festa, kemi dëshirë të pushohemi, të relaksohemi, por edhe të argëtohemi. Kërcimi dhe muzika, ritmet të ftojnë në kërcim. Kështu që edhe ne sot do flasim për këtë, për pasionin për të kërcyer dhe pse jo të marrim dhe një informacion mbi dëshirat dhe mbi kulturën e përgjithshme që shqiptarët kanë në kërcim. Kështu që unë do doja që të kaloja në qendër të studios për të lënë kështu hapësirë dhe vajzave që do të vinë të ftuara këtu për të folur pikërisht për eksperiencën e tyre dhe jo vetëm, meqense do të jenë profesioniste, por edhe jo, do të kemi edhe një vajzë e cila në fakt profesioni i saj nuk ka lidhje me kërcimin, por ajo e do këtë pjesë dhe aktivizohet çdo ditë duke kërcyer dhe duke u argëtuar. E ftuara e parë është trajneri i kërcimit pranë Federatës së Dansit Sportiv. Ju prezantoj me Fjodi Sinanaj. Eja Fjodi, mirë se erdhe. Të falenderoj që je këtu. Se gjeta. Kënaqësi të kem në studio. Të ftoj të ulesh. Ndërkohë unë po vijoj më tej me Cindy Sinanaj. Sërish është trajner e kërcimit pranë Federatës së Dansit Sportiv. Mirë se erdhe Cindy. Falenderoj që je në studio. Të ftoj të ulesh dhe ndërkohë e ftuara e dytë është juriste në profesion. Ndaj thash pak më parë që nuk është me thënë të jesh profesionist për ta dashur kërcimin dhe për të frekuentuar kështu edhe studiot e dansit që Kryeqyteti për fat të mirë të ofron. Eni Rushita i vjen si e ftuar e tre sot në mesditë. Mirë se erdhe Eni. Përshëndetje. Kënaqësi të kem këtu. Të falenderoj që je pjesëmarrëse, ndërkohë të ftoj të ulesh, ndërkohë që unë marr kohë për të prezantuar kështu edhe koreografen e cila është e ftuara e katërt në këtë studio vjen Fotilda Smajlaj. Eja Fotilda, mirë se erdhe. Faleminderit. Falenderoj që je këtu. Kënaqësi të kem në studio. Si e inje. Të flasësh për kërcimin duket e lehtë, por në fakt
ne si shoqëri vim nga një kulturë që kërcimi në pjesën më të madhe të rasteve mësohej brenda familjes, shoqërohej me kulturën, me preardhjen, me andej nga ne vinim, ato ishin dhe kërcimet apo vallet më të zakonta që veshin na njihte si muzikë dhe trupi më pas ndiqten lëvizjet standarde. Ndërsa sot kemi një miks kulturash, kemi një miks informacioni, kemi studio, është kthyer në trend prej vitesh dhe vazhdon të mbahet fort në fakt. Është një ndër ato pak gjëra që erdhi dhe mbeti, se tendenca ka shumë, por që është kthyer në një lloj edukate. Ne në fakt si popull jemi që nëse vëm pak muzikë popullore, jam shumë e dua muzikën e do kërcejnë nga një çik 100%. Pastaj pjesa e të bërit kulturë, e të marrit nga jashtë danci klasik, danci modern, kontemporan, zumba, është pjesë e shoqërisë tonë tashmë. Ne si popull e kemi marrë shumë herët pjesën e disiplinës klasike nga shkollat ruse. Ndërsa tani më nuk janë vetëm profesionistët ata që kërcejnë, e kanë edukat, disiplinë gjatë ditës tyre, po janë dhe njerëz fare të thjeshtë, kanë profesione të ndryshme, zanate të ndryshme, por kanë pjesë të jetës tyre dhe një orë dancin në ditë. Në eksperiencën tënde si koreografe, duke qenë se ke grupe të moshave të ndryshme, por natyrisht edhe profesioneve të ndryshme. Kush janë profesionet më të çuditshme që s'e ke pritur kurrë që mund të kishte lidhje me kërcimin? Se ka disa formate kështu standarde të ftohta që ndonjëherë ne i shohim si njerëz që këta nuk argëtohen dhe nuk kërcejnë kurrë, po. Domethënë zanati që më bën më shumë përshtypje që dhe e kanë me shumë pasion dhe investojnë shumë janë doktoreshat. Vërtet. Madje un kam 2-3 doktoresha në studio dhe njëra është shumë apasionuar. Vjen aq e lodhur nga puna, shumë e lodhur, dhe i thot, ok, 10 minuta do bëj dhe do e lë se nuk kam fuqi dhe 60 minuta që zjat klasa janë në super form. E nisin për 10 dhe ndërkohë kërcimi të merr dhe kupton që ti po relaksohesh ndërkohë. Ja të gjithë llojet e profesioneve, kush e ka pak pasion dhe ka pak vullnet, është pak çështje vullneti, ajo që të ndjekësh klasa gjatë gjithë kohës. Kam përshtypjen që e ka pjesë tjetër, është edukat, është disiplinë, është siç ham buk mëngjes, në drek, në darkë, siç kemi këto eventet ose gjatë ditës që kemi oraret të caktuara, kemi një regjim, kemi një ritëm jetës. Është regjim, dhe bëhet pjesë e jetës, domethënë është pjesë e regjimit jetësor. Eni, më trego pak eksperiencën tënde, ç'lidhje ke me kërcimin? Të them të drejtën, ne kam pasur pasion që e vogël. Domethënë lidhet me pasionin, kërcimi është pasion. Absolutisht, mendoj se luan një rol të rëndësishëm, sepse është ajo që të shtyn dhe mbi të gjitha që ti jesh në formën më dur. Përse përket profesionin që unë kam nuk ka lidhje fare. Sërish ju bëni pjesë të këto profesionet zyrtar, serioz. Shumë ndryshe. Megjithatë mendoj që çdo njeri në një kohë të lirë duhet gjejë diçka që të argëtohet dhe lidhet dhe me argëtimin. Zumba në total domethënë përfshin atë pjesën ku ti argëtohesh, ti çliron disa emocione që ti ke ose largon mendin nga stresi i ditës dhe gjen veten domethënë aty. Unë jam shumë e kënaqur që kam qenë edhe me Fatidën mbi të gjitha, pasi kam marrë informacion mirë për sa i përket edhe pjesës së saj në lidhur dhe me baletin dhe jam dhe shumë e kënaqur, domethënë që jam pjesë. Sa kohë ke që frekuenton? 5 vjet e gjysmë. Po pas ke goxha që nga më të rregulltat, më sistematike. Shumë rregull dhe vazhdoj të jem sepse ndihem shumë mirë. Dhe sa herë në javë? 3 herë në javë. 3 herë në javë, po, shkoj rregullisht dhe ndjek shumë mirë. E quan aktivitet sportiv, e quan fitness, e quan çfarë? Dëshirë të them të drejtë, momentin kur mungoj, për shembull, direkt me Fatidën të them të lutem mos zëvendëso atë orën sepse ndihet sikur nuk e di. Fillon diçka pa bërë. Po, është vërtet. Sindi, nëse flasim për Federatën e Dancës Sportive, aty janë të miksuara të gjitha llojet e kërcimeve. Kemi kompeticione që do thotë kalohet, nuk është vetëm kërcim, nuk është vetëm argëtim, po kemi mosha të ndryshme, kemi gara, kemi tituj, kemi çmime që përfaqësit në fakt që kanë qenë nga Shqipëria kanë qenë gjithmonë shumë të mira grupet dhe çiftet e Federatës. Të pas kemi bërë si përfaqësuese të Federatës, më duket e mirë informuar për këtë gjë. Është vërtet, tashmë Federata nuk është më thjesht Federata e Dancës Sportive, pra nuk ka vetëm dancë sportiv si rrymë që e ushtron, por janë gjitha llojet e kërcimeve, duke futur zumba, duke futur kërcimet hip-hop, breakdance, të gjitha llojet e kërcimeve. Edhe këto kërcimet moderne janë pjesë? Po, të gjitha llojet. E kuptoj. Moshat vazhdojnë të jenë nga minimalja deri te maksimumi. Që nga 2 vjeç e gjysmë ti e di shumë mirë dhe deri në sa ke mundësi ti të ushtrosh dhe të jesh Jesh aktiv për të... Një koment të shkurtër nga Fjodi dhe pastaj ndjekim një material. Vet ke filluar shumë herët. Vet kam 17 vjet. 17 vjet. Që 2 vjet. Që ke filluar të ecësh dhe pastaj ke kërcyer. Kjo është gjëja e dytë që ke bërë në jetë. Direkt. Sa po linda, eca i çik dhe direkt kërceva. Unë jam dëshmitare se jam më e madhe. Jeni pjesë e të njëjtës. Domosdoshmërisht, duke qenë se
edhe mami jonë tashmë Ju keni në familje, është keni në... instruktore prej shumë vitesh e Federatës Shqiptare të Dancës Sportiv, detyrimisht ne do ishim pjesë e asaj dhe do rikthej në një pasion, do bëj një pasion pa cili nuk mund të jetojmë tani. Duke, domethënë, dita është bosh nëse ne nuk merremi me qof 1 orë, 2 orë, 3 orë, aq më tepër tani që japim edhe leksione, edhe gjithçka shumë e bukur. Nuk ka kuptim ndryshe, pavarësisht që vazhdoj shkollën në një profesion komplet tjetër, unë vazhdoj si psikologe, që nuk ka fare lidhje as kjo me dancin. Cindy është inxhinier informatike. Kush do ta beson? Cindy është më larg akoma, se kjo pjesa e psikologjisë ka një çik lidhje, se thuat që kërcimi është edhe terapi psikologjike, është një antistres shumë i mirë, por po të hysh varet domethënë varet në çfarë lloji drejtimi merr kthes. Në tërësi është diçka shumë më teorike, dhe nuk është se ke shumë mundësi. Pastaj normalisht terapia më e mirë është kërcimi. Domethënë, Fatila ka studiuar që e vogël shkollën e baletit dhe e ke profesion ndër të tjera. Eni ka pasionin, ju profesionet po ju quajt të tjera, apo jo? Pra dhe juve ju lidh pasioni me kërcimin. Një profesion i dytë. Jo vetëm pasion, domethënë ju përderisa punoni, instruktoni, do të thotë që është pjesë, është profesion. Ndjekim një material dhe kthehemi pra për të folur për pasionin për kërcimin. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. Çdo kush ka pasionet e tij në jetë. Dikush shpejtësinë me makina, një tjetër ka sportin, dikush kinematografin, e kështu me radhë. Por një nga pasionet që është i lashtë sa vetë njerëzimi dhe që na shoqëron gjithmonë në momente kryesisht të gëzueshme, është kërcimi. Në ditët e sotme, ku përkushtimi për pasionet tona është gjithmonë në tkurrje, nuk janë të pakta ata që kohën e lirë ja kushtojnë kërcimit. Sot në Shqipëri, në evente të ndryshme muzikore ose në festa familjare, nuk mungon muzika dhe kërcimi për të krijuar atmosferën festive. Me që jemi në stinën e verës, ku klabet buzdetit buqasin nga muzika, shumë të rinje të reja kërcejnë deri në orët e para të fesnatës në rryma nga më të ndryshmet, si kërcimi modern, tango, salsa, merengue, reggae apo ndonjë lloj tjetër kërcimi. Sot kërcimi duket se po thithet edhe persona që më parë frekuentonin palestrat për të dobësuar, pasi tashmë ka disa lloje kërcimesh që bëjnë pikërisht këtë funksion. Dobësim duke u zbavitur në tinguj të muzikave latine dhe house. Sipas një studimi të publikuar pak kohë më parë nga Universiteti Oreboro, kërcimi është shumë i mirë për të luftuar depresionin, ankthin dhe stresin, por edhe dhimbjet e kokës. Ky aktivitet i këndshëm fizik mund të na ndihmojë të kemi një shëndet mendor shumë herë më të mirë. Me pak fjalë, kush e praktikon me një farë rregullësie këtë aktivitet fizik, duket se arrin të kontrollojë më mirë shqetësimet psikofizike, duke fituar më shumë vetbesim dhe një aftësi më të madhe për të përballuar problemet e jetës së përditshme. Dhe kërcimi ka qenë, është dhe do të jetë si një pjesë argëtuese e pandashme me njeriu. Jemi sërish në studio, ndërkohë që po flasim për kërcimin, për pasionin për kërcimin, për kërcimet tradicionale tona, dhe meqense jemi në sezonin e verës, u bë goxha vite, apo jo? Besoj edhe ju e keni ndjerë, edhe Fatila gjithashtu, tendenca e çifteve për ta kthyer dasmën e tyre në një show ku elementi i rëndësishëm është kërcimi. Jo për ta kthyer në një show, sesa çdo çift duhet të ditë kërcejnë dasmën e vetë. Pra nëse merr përsipër të bësh një dasëm, 6 orë nuk mund të kërcejnë vetëm njerëzit e ftuar. Më tepër që të gjithë syti kanë te çifti. Faktën çifti duhet di bazat e llojeve të ndryshme të kërcimeve për të kërcyer në dasëm, qoftë popullore që janë bazike, sepse mund të bësh një vals, jam shumë dakord, një vallëzim, qoftë dhe një tango, por 5 orë të tjera do kërcesh vetëm popullore në dasëm. Kështu që fakti që sot vinë me shumë dëshirë që të mësojnë popullore, të bëjnë dhe një vallëzim. Pastaj, si themi ne, oreksi vjen duke ngrënë, pas popullores vjen vallëzimi, vjen valsi, po të bëjmë dhe një tango, po duhen më shumë klasa. Okej, s'ka problem, do vim, do harxojmë më shumë kohë. Kështu që është pozitive fakti që vinë dhe duan të mësojnë. Ne kuptoj, vinë me idenë që s'din fare të kërcejnë, apo ne dim një çik? Jo, varet. Ata që vinë me idenë që nuk dim fare të kërcejnë kanë shumë komplekse në fillim. Në fakt, kërcimin të
të krijon mungesa e ditjes së kërcimit apo të bazës të krijon kompleksi, po në vetvete, por dal ngadalë 2-3 klasat e para janë pak të vështira, pastaj çlirohesh komplet nga kompleksi dhe kërkon të japësh maksimumin nga vetja. Ndërsa çiftet që vinë me idenë që ditë kërcej, hasin vështirësi, por kërkojnë, pra kur unë i bëj një koreografi çifteve që dinë të kërcejnë, i bëjnë me teknikë pak më të vështirë, lëvizje pak më të vështira dhe hasin vështirësi te kjo pjesë. Ndërsa për çiftet që kanë ndodhur, për shembull çifte që janë një shqiptar dhe një huaj. Këtu ka probleme më të tjera. Probleme të tjera, por të huajt e kanë shumë vështirë që të kapin motivet shqiptare. Kanë të vështirë. Ose ndoshta e kanë edhe të padëgjuar. Teknikisht vallet tona janë pak të vështira, domethënë nuk është janë. Megjithatë zakonisht tilla çifte dalin këndshëm, është një të huaj që kërcen Apolonin apo pogonishten. Sado që mund të ketë humor, në dasëm pranohen edhe këta apo jo, se krijohet atmosferë. Nëse janë që unë gjithmonë i them që dilni pak jashtë kornizave që ju kam thënë. Unë ju jap një bazë, por juve lule do ja vini vetë kërcimit, pastaj nuk mund t'ja u vë unë. Fut nga vetja. Ja bazën dhe po, gjithçka nga vetja del shumë më mirë. Del akoma më mirë. Në lidhje me çiftet, sa çifte keni instruktuar këtë vit deri më tani? Deri më tani u bën diku te 10 çifte. U bën 10 çifte. Pas ka dasma këtë vit domethënë. Janë akoma në pritje dhe në listë për të vazhduar, varet në datën që kanë caktuar për dasmën e tyre. Kemi dasma që kam është momentalisht të shtunën, unë jam duke u marrë me një çift që martohet të shtunën, gjej dhe rastin t'i përshëndes nëse më ndjekin. Është shumë e bukur të merresh me çifte që martohen, sepse ka një lloj emocioni në çdo hap që ato ndërmarrin të mësojnë. Ka emocion sepse ajo gjë do jetë në ditën e tyre më të rëndësishme. Ka çifte që vinë me ide shumë të qarta, që duan këtë lloj kërcimi dhe janë shumë okay. Ka çifte që vinë me ide për të mësuar sa më shumë që të mbushin komplet atë orarin, nëse do të quajmë kështu, të dasmës së tyre. Ka çifte që vinë për të mësuar, shumë llojshmëri. Është e bukur kur vinë nga profesione shumë serioze dhe duan diçka që të përshtatet edhe profesionit të tyre, po në të njëjtën kohë, për shembull kemi pasur çifte që janë me profesione goxha serioze në institucione shtetërore. Për shembull, kush janë profesionet më të çuditshme, më nga këto më serioze që përmendi? Biokimist. Biokimist. Doktorët janë në përgjithësi, këshilltar apo janë profesione të ndryshme që mund të kenë. Okej, kur flasim për kështu lloj profesionesh apo për kështu lloj njerëzish që punojnë edhe në nivele të larta, kanë komplekse të tipit që dua të jem vetëm, të mos ketë të tjerë që të më shohin në palestër. Fillimisht kanë këtë kompleks, po më pas direkt marrin ka një lloj si diçka e fshehur që ka qenë që nuk kanë pasur mundësi më parë. Dhe kënaqen edhe me veten kur e shohin, besoj ashtu që gjinten. Preferojnë më shumë se nuk mund të lëm pa përmendur dhe kërcimet fani, që vitet e fundit janë futur shumë në modë. Motivohen. Janë shumë të apasionuar pas kësaj dhe shumë të gatshëm. Çiftet me profesione që ndoshta do mendosh që janë më serioz, më strikt dhe duan diçka një vals në fillim dhe kaq. Jo, tek çiftet është puna më e bukur, sepse është emocioni më i bukur dhe ti je pjesë e ditës së tyre më të rëndësishme. Dhe ata do ta mbajnë më shumë gjatë këtë gjë bashkë me trajneren apo jo. Përveç çifteve, tani kanë filluar që vinë dhe familjarët të mësojnë. Që në ka zgjeruar numri. Pra vinë prindrit, vinë vlezrit, motrat, në një kushëria për shoqërusët, të kërkojnë të bëjnë dhe koreografi me ose të bëjnë diçka më speciale, më të veçantë. Po përgjithsisht më pëlqen kjo fakti i pjesës që e gjithë familja përfshihet, domethënë, dhe është si pjesë, si diçka shumë natyrale, që do shkosh, do mësosh, të dish të kanë pjesa atyre listës së gjërave të dasmës që duhet të bëhen. Të bëjnë, domethënë. E detyruar në thonjza në fillim, sepse të gjithë e kanë kështu, okay, erdha me detyrim, por që e kuptojnë dhe ngadalë është diçka krejt normale. Doja të shtoja edhe diçka që jo vetëm... S'mo të lëp jo ditë flasësh. Jo vetëm kaq, por çiftet që martohen pas 2 apo 3 vitesh, sjellin dhe fëmijët e tyre në të njëjtin kurs, dhe ne sot kemi fëmijë nga 12-13 vjeç që janë fëmijë të çifteve që ne kemi martuar para disa vitesh. Dhe është një gjë shumë e bukur. Sepse ja din ndoshta dhe rëndësinë e kërcimit. Ka lënë si trashëgimi ndër breza. Po, si ndjet? Përket çifteve, pjesa më e bukur faktikisht është kur ata vinë shumë kohë më përpara, pra nuk I lejnë gjërat për minutë të fundit. Sa kohë përpara do ishte normale? Pra nëse një çift martohet në Korrik, kur duhet ta bëj kursin e kërcimit? Zakonisht ne shqiptarët I lejmë gjërat për momentin e fundit dhe vim gati 1 muaj para, kanë nga ata që kanë ardhur 2-3 ditë para.
por që është më e bukura kur ata vinë një vit ose disa kohë më shumë para, vinë bashkë me shoqëruesit, bashkë me familjarët dhe mësojnë gjithë llojet e kërcimeve. Pra ato nuk kufizohen në një Napoleon, në një vals, në një samba. Kanë vetëm disa kërcime, ato i mësojnë gjitha llojet e kërcimeve që nesër pas nesër mos të kenë vetëm dasmën e tyre ku ata do marrin pjesë, por do kenë dasmën e shokut, dasmën e e kanë kurs. E kanë një kurs të mirëfill që e kanë me vete gjithmonë. Ata që vinë shumë vonë pra një afat shumë të shkurtër kohor, realisht ato kanë një presion më të madh psikologjisht, sepse në një kohë shumë të shkurtër ti duhet mësosh shumë gjëra. Ndërsa, nëse e marrin shtruar, por themi për 2-3 muaj, bën seanca dal nga dal, kanë mundësi që edhe ata të mbajnë mend më mirë, të mësojnë lëvizjet më mirë, sepse në balet, që të mbash mend një lëvizje dhe një koreografi, që të piqet lëvizja dhe të mos kesh vështirësi në memorje, duhen 21 ditë. Pra, dhe nëse ata vinë 2 javë përpara dhe mund bëjnë dhe 10 seanca, realisht është shumë presion psikologjikisht që ata t'i mbajnë mend, sepse memoria, lëvizja, janë gjithë gjërat. Sot dhe ngarkesa në emocioneve, spektatorëve që janë aty, që janë të ftorit e dansës në këtë rast. Vështirësinë e veshjeve, provat bëhen me fustan nuseje, se ndryshe me tuta në palesë. Fundit bëhen domethënë në fustan nuseje. Dhe me taka zakonisht që e pra, se tjetër gjë është me veshjen e përditshmërisë, dhe tjetër gjë ku ti ke peshën e fustanit, ke volumin. Kur shkojmë tek pjesa e ndryshon koreografia ndonjëherë në moment të fundit? Ndryshon. Domethënë këtë hapin se bëj dot. Pothuajse 50%, sepse varet nga lloji i fustanit. Unë përgjithsisht tani nga eksperjenca i pyes që në fillim çfarë fustani keni zgjedhur. Nëse është një fustan i madh princeshash, nuk mund të bëjmë shumë gjëra. Nëse është një fustan i thjesht që mund të manovrojmë me këmbët, me rrotullimet, me lëvizjet, mund të bëjmë një koreografi më të komplikuar. Ndërsa fustanet e mëdha janë vetëm për vals. Janë për vals. Më thënë ato që kur janë bërë edhe valsi është shpikur me ato lloj fustanet. Jo, po dhe nëse do bësh një mrekullim me këmbët dhe duket gjëxha, nëse fustani është mbuluar, kështu që partneri bie më shumë sy. Kur bëjnë 2 çiftet që bëjnë kurs, partneri është ai që gjithmonë bie shumë në sy. Si janë këmbët, e ka të gjithë fizikun të ekspozuar. Figura mashkullore që njerëzit janë mësuar mos të kërcejnë shumë, ata që se kanë profesion, dhe kur dikush kërcen dhe duket shumë bukur, wow, sa bukur. Nuk thon nusja sa bukur kërceu, se ndoshta edhe ajo e ka mësuar shumë mirë, por gjithmonë partneri bie pak më shumë sy. E mirë, gjë e mirë është edhe kjo, se përgjithsisht është nusja ajo që ne jemi mësuar ta shohim në qendër të. Ka sharmin, ka të tjera elemente. Tani ti je kthyer në një gjysmë profesioniste, domethënë ti më zor pret në një event që të ketë muzikë dhe të kërcesh. Shumë vërtet. Shkon me qef, nuk e komplekse, as të çohesh, as. Absolutisht. Mendoj se është shumë mirë për çdo njeri që të ketë një farë njohurie, sikurse edhe kur dëgjon një farë muzike në një klub natë, qoftë edhe në një event, të dish 2-3 hapa dhe pse jo të bësh pjesë e gjithëve duke kërcyer. Mendoj se është gjë shumë pozitive. Edhe në lidhje me çlirosh emocione shumë pozitive, domethënë për jetën, domethënë thjesht heqësh ato energjitë negative dhe energjitë negative sporti nuk po marr vetëm kërcimin, po sporti në tërësi është ai që i heq dhe i largon energjitë negative. Është kthyer në një trend tani në përgjithë shqiptarët, të gjithë kërcejnë kudo ku jemi kërcejmë. Domethënë qoftë edhe në shesh, kanë çik muzikë, ka njerëz që kërcejnë, qoftë edhe në për klubet latine, është kemi qenë si ka të tabun, se kemi pas shumë vështirë ta them. Nëse në klube kemi qenë një gotë dhe vetëm një lëvizje. Por më tepër meshkujt. Po, meshkujt. Domethënë gjithë tabuja që ti thyejmë që të çlirohen dhe meshkujt dhe femrat nga sikleti të kërcyerit. Është gjë paranormale, është rrjedhshmëria e trupit, lëvizje plastike, nuk ka nevojë të dalësh jashtë natyrës, kërcesh rafaja prej fikut për shembull. Do dalësh pak nga natyra. Ato mund ta bëjnë shumë mirë ata që i kthejnë 2-3 gota, kështu që kanë një çik në karakter këtë pjesën e show-t, kështu që e bëjnë fare mirë. Kush janë kërcimet që i do, që të pëlqejnë shumë? Latinet. Shumë, po, hapat, nuk e di, më duket shumë sensuale në lidhje edhe me femrën, lëvizjet që ato kanë, më pëlqejnë shumë. Me kë i kërcen, nëse dalim nga studia e kërcimit? Nuk mund t'i bësh hapat në një. E pra, të doja, se latinet më çip do të jenë të dytë mirë të instruktuar. Por pak sa do të lëvizësh dhe jep atë idenë që di të kërcesh. Mendoj që duhet ta ndjesh kërcimin dhe ta bësh. Nuk një njeri që nuk e ndjen nuk e bën dot, mendoj unë. Domethënë ti je ndër ato vajzat e shoqërisë që vinë të të marrin shumë shpesh për të kërcyer. Po, sepse me vërtet e kam shumë qef, shumë.
E ke vështirë gjesh partnerin e duhur në kërcim? Përgjithsi meshkujt nuk din mirë të kërcejnë të gjithë, është fakti që duan disa, megjithatë i kapin lëvizjet shpesh. I komandon, do të arrin që ta kapin kërcimin dhe din të shoqërojnë pastaj edhe në kërcimet tjera kur jemi ato. A ndodh Fjodi, të pyes ty se e kalova radhën me Stindin. Se i kemi kështu 2-1. Ndodh të vinë çifte partner, domethënë që nuk ka lidhje me martesën. Mund ta kenë kaluar apo mund të jenë thjesht të dashur, qoftë për të argëtuar në çift edhe në kërcim. Po, ne korrespondojmë dhe grupe të cilat ne quajmë hobby, janë grupe të cilat vinë për qef, për të mësuar disa rryma të kërcimeve, për të ndjerë ata më mirë dhe për të ditur për të kërcyer në vende të ndryshme. E sjell partnerja partnerin apo partneri partneren? Ka ndodhur në të dyja rastet. Më shumë janë vajzat ato që janë të tërhequr të dinë më shumë dhe të tërheqin, po janë shumë të bukur kur janë djemt ata që marrin vajzën për ta çuar diku për të mësuar të dy bashkë të kërcejnë. Është tendencë shumë e bukur dhe është diçka që ata kërkojnë, kanë shumë kërkesë për shumë rryma të ndryshme të kërcimit dhe së fundmi janë përfshirë edhe këto kërcimet greke që janë shumë të interesuar të dinë për të kërcyer në to, për t'i ditur dhe kur vihet një muzikë ata të mos rrinë. Është shumë rëndësishme, jam shumë dakord me vajzën që duhet ta ndjesh që të dish të kërcesh, sepse s'është e thënë ti je profesionist me shumë vite shkollë, kjo absolutisht është një bonus shumë i madh dhe i pazëvendësueshëm, por kur ti arrin të ndjesh mund të kërcesh edhe 2-3 hapa dhe dukesh dhe ndihesh shumë bukur. Ndërkohë me fëmijët si është interesi i prindërve, Sindi? Vazhdon të jetë ajo dëshira për ti? Po tani janë fëmijët ata që po duan të vinë të kërcejnë. Nuk është se i sjell prindi për dorë dhe do vish tu të kërcesh, janë dua të shkojë të kërcej, dua të shkojë të kërcej. Janë gjithkohës ata që duan më shumë. E kanë parë edhe nga televizioni, nga kampionatet, nga emisionet e ndryshme në lidhje me kërcimin dhe duan shumë të kërcej. Kanë filluar të ndjen dhe kështu artistë të vegjël. Në fakt vetëm kur i shesh të veshur bukur, të jetë kënaqësi dhe janë kujtime shumë të bukura, edhe nëse s'do jenë të gjithë, pa diskutim s'do jenë të gjithë profesionistë. Është shumë e bukur edhe pjesa e kompeticioneve ku garojnë dhe ti shef që fëmia jot në këtë fushë që ti ke zgjedhur të investosh për të kohë, para, ai po arrin një sukses të caktuar dhe ka një triumf në shtëpinë vet, ka një diplom, ka një medalje, ka një kupë, pse jo, është kampion në një fushë, është diçka shumë e bukur. Ti ke marrë të gjitha këto kur ishe në vogël? Po flet për veten domethënë? Jo, për këtë duhet të flisë mami, po në përgjithësi e shoh tek fëmijët dhe te prindrit që janë ndjen shumë krenar që fëmia im doli këtu në këtë vend. Ne s'kemi shumë në 25 qershor u rikthyem nga Malizi. Kishim një kompeticion atje dhe erdhëm shumë të suksesshëm me shumë triumfe në të gjitha grup moshat. Kështu që është shumë e bukur që ka për çdo moshë, duke përfshirë adultët edhe seniorët. Pra, edhe 40 vjeç e lart ti mund të garosh. Dhe kjo është, mendoj që është vula e një pune që ti bën. Interesante që mund ta bësh vetëm në ambiente profesionale. Eni, ti kush të shoqëron kur shkon në kërcim? Të them të drejtën, në fillim fare kisha dëgjuar se Fatildën e kam edhe afër, nuk kemi shumë larg flas në distancë. Po, në distancë dhe shkova e provova. Kam pas pasion të them të drejtën, por është shumë ndryshe kur e provon me atë çka ti mendon se di. Dhe në momenti kur ti vihesh përpara një pozite që duhet ta bësh kështu, aty që është pak vështirësi. Megjithatë mësova në fillim, por që tani jam vetëm dhe shkoj vetëm sepse më pëlqen. Domethënë nuk ke familjar të tjerë apo një shoqe apo? Shoqëri po, kam po që i le rrugës ata. Ndjek në orare të ndryshme sepse varet dhe nga impenjimet që kemi, por që tani momentalisht jam vetëm. Çfarë duhet të dinë të kërcejnë fëmijët, të rinjt, moshat madhore? Atëherë, për mendimin tim, se ky është shumë individual. Fëmijët e vegjël, po nisin nga mosha 3 vjeç, gjëja më e mirë që mund bëjnë prindrit është fëmijët marrin klasa klasike. Pse them klasa klasike? Klasike është baza e gjithë kërcimeve. Më thënë nëse ti di 5 hapa klasik, do mësosh 20 hapa të tjerë të kërcimeve të tjera shumë më kollaj. Klasikja i formon trupin, i rregullon kockat, i zgjat, qëndrimi, sharmi, eleganca, domethënë. Prandaj them që fëmijët 3 vjeç, të paktën deri në 8-9 vjeç, duhet patjetër të marrin klasa klasike. Është formim. Klasika është disiplinë, është vullnet dhe është një lloj qëndrueshmërie që fëmijët fitojnë diçka. Fëmijët fitojnë. Dhe
Pas klasikës mund të bëjnë klasa patjetër ose mund të ndërthuren brenda klasave të dansit. Unë i bëj dhe moderne, i bëj dhe pak popullore, mundojmë që t'ja bëj sepse klasika për fëmijët është pak e vështirë, që një fëmijë 3 vjeç të arrit të disiplinohet, që të rri 30 minuta me atë disiplinën e klasikës është shumë e vështirë. Nuk mundet dot as të përqendrohen. Unë pastaj bëj këtë ndërthurjen me kërcime moderne, latine, popullore, që t'ja u bëjnë çik më argëtuese pjesën e dytë. Derisa për pjesën e parë kam ngul shumë te klasikja. Pastaj pas moshës 7-8 vjeç, 10 vjeç, për mendimin tim gjithë llojet e rrymave, se është në varësi të individit çfarë pëlqen. Aty fillojnë kanë preferencat e veta pastaj, i zgjedhin vet. Hip-hopi, danci sportiv, që për mua danci sportiv është një ndër këto rrymat që krijon këtë trupin, elasticitetin e trupit shumë të bukur. Pastaj moshat më të mëdha, po flas 45, 50, 55, mund të ndjekin të gjithë llojet e klasave që përfshihen dancet sportive, që janë pak më të lehta dhe quhen gold, klasat të zumbës, që ato janë më të lehta, mund të mësojnë klasa popullore, që pak a shumë krijojnë një lloj larmishmërie në bagazhin e vet të kërcimit. Duan në fakt, të gjitha duan. Sot na djemt dhe vajta që ndoqëm në fillim ishin të instruktuar nga ty. Nuk janë profesionistë apo jo, nuk kanë lidhje me shkollat e baletit dhe janë thjesht ata që vinë për dëshirë. Janë thjesht po, dhe ka shumë vite që vinë shumë. Kanë shumë vite, do të thënë kanë art të vegjël, tash ishin në kanë 4-5 vjet që vinë. Kështu që nuk e ndërpresin, është diçka pra që është bërë rutinë, që e dinë që 2 herë në javë do shkojnë, do bëjnë dans përveç shkollës, është dhe ngarkesa mësimore gjatë vitit që i bën dhe i tërhiq pak prindrit ta çojë, mos ta çojë, sa herë ta çojë, 2 herë, 3 herë, por përgjithsisht e kemi gjetur atë gjuhën e përbashkët, duke lidhur dhe pasionin, edhe dëshirën e prindërve, edhe faktin që të merret me një aktivitet, që të vinë dhe të ndjekin rregullisht për vite me radhë klasa të dancit dhe të kërcimit. Kjo është pozitive. Sepse është dhe një ndërpres, është dhe shkencërisht e vërtetuar që thotë kërcimi ju bën më të zgjuar. Jo se i bën më të zgjuar fëmijët që merren me kërcim, po i bën më kreativ, i bën që të punojnë krijimtaria e tyre të punojë gjatë gjithë kohës. Po ato janë dhe më kreativ pastaj në mësime, në jetën e përditshme janë nuk i pengon, por është i shëndetshme në periudhat e ngjeshura të vitit. Shumë mirë nëse e bëjnë. Ne jemi duke shkuar drejt fundit. Do të kemi një tjetër kërcim ndaj dhe ondola tek djemt dhe vajzat që kishim këtu, sepse kemi kërcimin e dytë nga ta, por sigurisht jo pa ju marrë në një fjali të fundit apo pashtuar diçka, nëse nuk ju kam pyetur. Do themi ndonjë gjë për mbyllje Fjodi? Po, unë do shtoja në fakt që u diskutua pak më parë mbi moshat e çfarë kërcimi ato duhet të ndjekin. Unë mendoj që duke qenë se danci sportiv dhe Federata Shqiptare e Dancit Sportiv momentalisht përfshin të gjitha rrymat e kërcimit, për fëmijët është mirë që të ndjekin atë rrymë dhe të mshohet më shumë, të investohet më shumë në rrymën që fëmia ka prirje për të ndjekur. Duke vazhduar me kështu me adoleshent, jam dhe mendimit që diku tek 30 deri te 40 vjeç janë shumë efikaz zumba, klasat e zumbave, dhe do preferoja për mbi 40 vjeç klasiket e standardeve, ballroom dance, janë perfekt. Në gjitha grupmoshe që kemi pasur, apo individ, dhe kësaj grupmoshe, ky ka qenë kërcimi më i preferuar për ta, një vals, një tango. Sepse edhe vetë mosha, fjepuria, është perlë, është shumë e bukur. Kështu që alternativa ka pa fund, mjafton qoftë të konsultohemi. Është jetë, nëse nuk ke fjalë, ke lëvizje, kështu që unë mendoj që gjithë shoqëria jonë duhet të përfshihet dhe të merret me dancë, me kërcim, me sport. Është shumë pozitive. Të kërcesh do të thotë të jesh i lumtur. E në fakt, e vërtet është, kur kërcen të vjen një buzëqeshje në mënyrë të natyrshme, kështu që të mendosh që po buzëqesh për disa minuta, është e qeshur atë zjat tjetër dhe kështu me radhë vijnë të gjitha përfitimet. Ini, e mbyllim bashkë. Po, unë do të them thjesht që çdo njeri duhet të bëhet atë që ndjen. Domethënë, atë që ti e mendon se është më e drejta që të bën ty të ndjesh mirë, duhet ta bësh. Por kërcimi është një ndër zhanre që çdo kush duhet ta provojë. Ato benefite që ti merr, kënaqësia, jo, unë mendoj se është argëtim, sepse ti shkon aty dhe nuk e mendon si një gjë që ti po bën për ta mësuar. Për momentin hutohesh dhe futesh në atë botën dhe kënaqesh shumë dhe merr domethënë benefite për veten shumë pozitive, shumë të mira. Më vjen mirë për këtë. Unë ju falenderoj që ishit në studio, që ndat me ne këto energjinë tuaj pozitive, që ndër të tjera mund të vide nga kërcimi, kështu që nëse se kemi provuar, pse jo të tentojmë në pak javë, ndoshta do filloj do na marr pastaj. Ju falenderoj që ishit këtu dhe ju uroj pushime të mbara se ne jemi në ditën e fundit të emisionit për sot. Do ta mbyllim këtë pjesë me kërcim, sepse folëm për kërcimin dhe më pas kthehemi për të vijuar me tjera gjëra në këtë puntat të fundit të Mesditë. Damas y perros, llamando a todos los perreadores. La gente lo pidió que hula hoop, hula hula hoop, hula hula hoop, hula cintura.
nos fuimos. Hula hoop, hula hula hoop, hula hula hoop, hula cintura dura dura, hula hoop, hula hula hoop, hula hula hoop, hula cintura dura dura. Como me castiga el movimiento, Lord of mercy. No tengas piedad, ven agárrame por la jersey. Mami, sé la tesis, saliste la más sexy. Eres la candidata para que sientas al presi. Oh, muy exótica con la cadera biónica. Si el baile es un deporte, te doy oro como Mónica. Muévelo de aquí para allá, muévelo de allá para acá. Me sube la sistólica y me baja la diastólica. Y rómpele, rómpele, rompe que rompe que rómpele, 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 rompe que rompe que rómpele. Es que bailando te veo bien chula. Este motor necesita ese cula. Cula, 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 hula, hula, hula. Esa bomba tú la tienes, muévelo. Hula hoop, hula hula hoop, hula hula hoop, hula cintura dura dura, hula hoop, hula hula hoop, hula hula hoop, hula cintura y nos fuimos. Botella, botella, la juca, busca la que ya está seca, ya en una bola de humo rompemos la discoteca. Búscame, cuca, muñeca, que yo no corro con feca. Suelto la grasa para la calle pa' que se queme la manteca y rómpele, rómpele, rompe que rompe que rómpele, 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 rompe que rompe que rómpele. Le dio a la batidora, terremoto, chequi, chequi, tira un paso, hula, hula, y empezamos con el trap. Sonido vieja escuela combinado con la nueva, esto se llama reggaeton, si no me sigue estás atrás. Me gusta cómo tiembla eso, es todo un evento. Choca que choca, le duro contra el pavimento. Wave